Banka e Shqipërisë dhe shoqata e bankave apelojnë qytetarët të tregojnë të kujdesshëm ndaj skemave të mashtrimit. Duke konfirmuar rastet e abuzimeve, thirrja që bëhet për individët me llogari bankare është që asnjëherë të mos shpërndajnë të dhënat e tyre bankare përmes mesazheve, edhe pse mashtruesi mund të prezantohet si punonjës i bankës. Ne dimë të mirat e bankingut online, ditën e sotme dimë benefitet, uljen e kostove, shpejtësinë e veprimeve, po nga ana tjetër ka dhe mjaft rreziqe. Rreziqe që lidhen me vjedhjen e dhënave personale, me riskimin, me rrezikimin e shumave të parave, në qoftë se qytetarët nuk janë të mirë informuar dhe të dinë të mbrohen. Gjithmonë duhet të kenë në konsiderat që banka asnjëherë nuk i kërkon me telefon të dhëna sensitive, si numri kartës së tyre, kodet e tjera. Çdo gjë nëse është kërkohet nëpërmjet takimit fizik dhe shpeshherë janë këta persona që kërkojnë që të vjedhin të dhënat e tyre, që bëjnë telefonata të tilla. Gjithashtu duhet të jenë shumë të kujdesshëm në ruajtjen e të dhënave sensitive, siç janë numrat e kartave të debitit, të kreditit, pasuordet e tyre, sepse mund vijnë prej e mashtrimeve. Të dhëna tregojnë se shqiptarët janë më të ndërgjegjësuar që kursimet apo veprimet e tyre të kalojnë përmes sistemit bankar, megjithatë niveli nuk është ende i kënaqshëm krahasuar me vendet e tjera. Të gjithë indikatorët që ne shikojmë janë në rritje të ndjeshme, si pjesa e popullatës që ka një llogari bankare, ashtu numri i transfertave që ka një rritje të ndjeshme vit pas viti, numri i kartave bankare, si karta debiti dhe karta krediti, numri i pagesave në POS, pra nëpër dyqane, supermarkete dhe tjera, që pagesa që bëhen me karta, për të gjithë indikatorët janë në rritje, kur do të thojë që jemi ende larg si mesatarës e rajonit, aq më tepër mesatarës evropiane. Vitin e shkuar, numri i llogarive në sektorin bankar u rrit me 4.2% krahasuar me një vit më parë, numri i pagesave me kartë me 35%, ndërsa numri i veprimeve bankare në distancë pësoi një rritje me 22.1%.